juve. Pra, a mund të tregoni fillimisht më në detaj se çka përmbajnë këto sanksionet të ndërmarra sot pra nga qeveria e Kosovës. Po, në përputhje me vlerat tona demokratike si shtet dhe orientimin ton euroatlantik, në mbledhjen e 64, qeveria dhe kryeministri kanë marrë vendim sot që të vendosin sanksionet ndaj shtetit rus, i cili tashmë ka pushtuar Ukrainën duke thyë rënd dhe duke shkelur rënd suverenitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës dhe këtë parim shumë të rëndësishëm të drejtës ndërkombëtare. Lista e sankcioneve apo sankcionet përfshin ngrirjen e aseteve dhe ndalimin e udhëtimit për zyrtarë të targetuar rus, mirë po Kosova i ka bashku le të themi listës dhe pakës sankcioneve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Pra, këto sankcione që ka miratuar sot qeveria e Kosovës, a janë në përputhje me SHBA-t dhe Këshillin e BE-së? Janë në përputhje të plot dhe varësisht se si freskohen listat e personave të targetuar dhe entitetit, e masave, apo në pakun e masave nga Bashkimi Evropian, janë mbi 500 individ dhe mbi 50 entitetet ndryshme, dhe Kosova është bashkuar kësaj pakë të sankcioneve, si që këni pa dhe me vendimin e sotëm të kryeministrit dhe të qeverisë, duke të reguar dhe njëherë orientimin ton euroatlantik dhe besimin e plot në vlerat demokratike. A është i rrezikuar stabiliteti në rajon pas situatës së krijuar në Ukrainë, pas ulmit që ka kryer Rusia? S'ka dyshim se kjo ka tensionuar situatën në shumë rajone dhe po rrezikon paqen në Evropë dhe në botë. Ne, si që dini, jemi vendi sigurt, jemi të rrethuar nga tri shtete antare të NATO-s dhe kemi diku 3.700 trupa të këforit në Kosovë, 630 prej tyre janë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe se jemi vend i sigurt, po me gjitha të kemi një fqin, i cili i përngjon shumë edhe nga politika jashtme si që kemi pa, por edhe nga e brendshmja, ku janë kryer vlerat dhe janë linjizuar me ato të Rusisë. Ne ndajmë një kufi të gjatë me këtë shtet dhe është fqin mjaft agresor, kështu që kemi ngritur vigjilencën dhe përgatitjet në mënyrë që të jemi sa më të kujdesshëm karshi lëvizjeve të këtij fqini agresiv që e kemi parë dhe në të kaluarën. Dim pra që ka munguar deri më tash të reagimi i Serbisë sa i përket situatës të krijuar në Ukrainë. A është kjo ndoshta një tregues i një rreziku të mundshëm në veri të Kosovës? Situata e brish tashmë në Evropë, s'ka dyshim që neve na bën më të kujdesshëm, sidomos karshi Serbisë. Mirë po nuk kemi asnjë shenjë që një rrezik i tillë është, le të themi, i lartë. Ajo që dim është që presioni tashmë është kalshi Serbisë në mënyrë që të zgjedhë a do të orientohet me drejtimin e saj kalshi Bashkimit Evropian që tashmë ka deklaruar se ka si vend kandidat, apo do të zgjedh Euroazin, atët unionin e udhëhequr nga Rusia. Nuk mund të qëndrojnë në dy karrige, sepse është koha që të zgjedh, dhe nga jo që kemi parë deri në këto momente është që ata kanë zgjedhur Rusin, dhe kjo nuk është një shenjë mirë as për Ballkanin Perëndimor, por as për Evropën. Për masash ka ndërmuar Kosova për të ruajtur kështu sigurin edhe ndoshta mundësim për destabilizim të situatës? Po, kemi bërë bashkërendim me akterët, me generalin e këforit, ka pas takim kryeministri ditën e djeshme, që ishte ditë më e ndjeshme kalshi situatës, dhe u shtakuar edhe me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara, pra ka bashkërendim me partnerët ndërkombëtar në mënyrë që kush mbajt edhe mbledhja e Këshillit të Sigurisë, pra janë marrë masat mbi bazën e mundësive dhe kapaciteteve të cilat ne i kemi në mënyrë që të shtojmë kujdesin karshi kësaj situate të ndërlikuar.
Mi po përveç masave të sigurisë, a do të ndërmerren masave se përket rezervave shtetërore? Po ju dini që janë darë 10 milion euro për në këtë drejtim dhe se ajo që ka kemi nga Ministria e Tregtisë është që nuk ka asnjë pengesë në zinxhirin e furnizimit të ushqimit, pra gjithçka po funksionon ashtu siç ka funksionuar edhe më herët. Ekonomia jon është e integruar me atë të Bashkimit Evropian dhe se varësia jon e produkteve është po ashtu kalshi i këtyre vendeve me të cilat nuk janë as vatër i krizës, por të cilat edhe janë të mbrojtura nga artikulli 5 i NATO-s.